Protesta e parë kombëtare e lajmëruar më 7 korrik kundër situatës së rritjes së çmimeve në vend, thirrur nga ish-kryeministri Sali Berisha, duket se ka krijuar një kamp të ri, në të cilin shihen bashkë shoqëria civile dhe Partia Demokratike, qoftë vetëm për një kauz të tillë. Pas takimit të parë, mbledhjet e frontit për shpëtimin e Shqipërisë janë pasuar me një tjetër bashkëbisedim i disa aktivistëve dhe PD-s, partisë më të madhe opozitare në vend. Vetëm pak para takimit, në mbledhjen me kryesin, kreu i PD-s Berisha theksoi se kërkon një koalicion të gjerë me shoqërinë civile, si dhe intensifikim maksimal. Partia Demokratike shkon drejt kësaj proteste me një koalicion të gjerë me shoqërinë civile, me personalitete aktive në jetën publike dhe me forca politike opozitare të vërteta, parlamentare dhe jashtë parlamentare. Por ajo që kërkoj është intensifikim maksimal i përpjekjeve tona në mënyrë që kjo protest të shpreh të gjithë shqetësimet e mëdha. Tryezave të deritanishme me Berishën u janë bashkuar aktivist, jurist, aktor dhe figurat të tjerë publike, aktive në përditshmëri, të cilët kanë bashkuar kauzat e tyre për protestën e 7 korrikut. Këtë takim e kërkuar vetë zoti Sali Berisha, si kryetar i Partisë Demokratike, për të kuptuar nëse ka ndonjë gjë përballë dyja palëve që i bashkon. Dhe si pas atij takimi, doli që pas ka gjë që i bashkoka, që është Shqipëria rrezik. Me datën 7 korrik, ne nuk do të jemi më qytetar, por luftar. Dy kauzat e mia personale janë të mbrojmë butrintin, shpirtin e kombit ton, dhe për shqiptarët dielli lind perëndim. Unë them kështu, duhet që të fillojmë dhe mos të ketë fund. Liria është ajo që nuk ka të paguar, derdhe të gjak pa fund për të fituar lirin. Kauza ime është fare thjesht, besoj se është gjithë ne Shqipëria. Unë protestoj për rrëzimin e kësaj qeverie pa asnjë kusht. Kombet e mëdhenj japin jetën për lirin, kurse shumë shqiptar falin lirit për jetën, dhe kjo nuk është e mirë. Krahas propozimit të kauzave dhe thirrjes për pjesëmarrje të gjerë më 7 korrik, Enida Kaziu, një juriste dhe aktiviste, ka ngritur tonet gjatë aktivitetit, duke vënë para përgjegjësisë për situatën e vendit sot edhe vetë ish-kryeministrin Berisha që udhëheq këtë lëvizje. Ndjes i nderuar doktor Berisha, por unë jam e bindur që ju jeni bashkëpërgjegjës me pozitën për situatën që ndodhet Shqipëria, sepse jam shumë e sigurt që duke filluar që nga pozita financiare e juaja personale, familjes tuaj, e kolegëve tuaj, po do vi në datën 7. Do vi në datën 7, por është emergjente sepse mund të funksionojë ose jo protesta. Nëse duam Shqipërinë, t'japim nga xhepa ton, dhe jo vetëm për të bërë fasad. Duke ju përgjigjur aktivistes, Berisha u ndal të fliste edhe për pasurinë e tij, duke deklaruar sa zotron e më pas ftoi KD-n ta vërtetoj këtë. Meqense shkove personale, tani do të përgjigjem personale. Sali Berisha ka të deklaruara një apartament 30 metër katror më të madh se çka patur në diktaturë. Pas 30 vitesh dhe 100.000 euro në llogari. Cilido që gjë, 100 dark më shumë është përgjegjësia ju se është e paligjshme. Dhe të garantoj ty se as Edi Rama, as superfuqia më e madhe kos, jo një, po dhe 30 vjet kontrolloj, nuk do të gjej 100 dark. Krahas shoqërisë civile dhe aktivist, pjesëmarrjen në protestën e 7 korrikut tashmë ka konfirmuar edhe kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi. Për Kryemadhin, çdo qytetar dhe aq më shumë ata që janë aktivistë të partive politike, duhet të jenë pjesë e protestës, duke u renditur kështu për këtë kauz krah Berishës. Që sot nuk është më thjesht të detyrim politik, por është detyrim shoqëror dhe njerëzor që ndaj çdo proteste, çdo qytetar dhe aq më shumë ata që merren dhe me parti politike ose janë aktivistë partive politike, duhet jenë pjesë e protestave. Kryesia e PD-s mësohet se ka hartuar tashmë platformën organizative dhe ditën e sotme janë ndarë grupet e punës. Miratimi grupeve të punës është bërë në nivel qarku dhe dege, pas propozimeve të ardhura dhe të diskutuara në mbledhje.